doktoreshë, po ti më the me Qa ngroh doktoreshë foshnjën. Jam unë, s'jam unë. Nuk ka nevojë me Okej, ta shpjegoj unë se nuk din me dhënë përgjigjen, o vlla. Ta shpjegoj unë, kokrat e koqes kur hin ujë ftoft rrudhen edhe hin mrena pse? Për mos për me jo, prit. Për me rujt temperaturën, dhe me thonë, për me rujt temperaturën mos mu ftof. Kështu që, ore, koqet nuk, a më kupton, ja u ka bo natyra vendin për mendoj perfekt. Kur është nxehtë, pse dalin koqet jashtë e varen? Sepse për me ik nxehtësisë madhe. Dhe me thonë edhe varen ashtu edhe freskohen. Okej, kaq, shumë e thjesht. Pse, nuk duhet filozofi këtu? Qa thore? Jo, po them pra se ti më the nxefi koqet, koqet nuk ke nevojë me nxef, se i ka falë Ti natyra. po thu për femrën që bi me bardh e ti hakrip. Ato xefen e ftofen në mënyrë automatike. Në mënyrë automatike, ai i madhi si e ka kriju dynjon, ai e ka bën mu ftof mu nxe në mënyrë automatike. Po, më ftof Pra. tajarët. Jo, po fiks, sepse me kon puna si kur thotë i bie që njeriu duhet me vesh brek. Prandaj s'vesh unë brek, sepse brek nuk janë nevojshëm, vëlla, sepse Qyqa, nuk vishke brek ti? Nuk vishke brek ti? Po jo, s'kam brek. Ora, unë kam brek shkurta, po për shembull, shife. Po jo kështu. Prandaj. Nuk vesh, qysh nuk vesh ti kilota, kilota. E, o jeta, haj e hudrën, thot njoni se hu me lojën tash. Haj e thalbin e hudrës. Po jo tani hapet loja, ua. Qysh ajo lojë më sa u futa unë? Po i drejt Jo, ka jo, lulet. e kishim tek lojë. Po jo, kishim tet lojë, po sa u futa unë, thash prit hapet, prit. Unë thash prit, prit, prit marrin vete se sa futa. E, o jeta, tash i maj dënimet, o vlla, se unë i maj dënimet, a më kupton, o vlla, unë me Unë i thash, jo tani i thash se do më, jo tani i thash se sa kam hangur. Jo, se unë u katrova me muhabet, tash i Të ha thash, e hudrën. kam, të thash, jo tani, prit se të hapet loja tjetër. Ky s'pas ka gjuhë hiç ky më, ku e pas ka syt ky ke topet? Dënim, ka prall respekt, jo. Jo, maj dënimin, o jeta, maj dënimin, haj e Kjo hudrën është lojë, më, kjo është lojë, ta haj unë udhrën. Kjo është lojë, kur të hapet. Ka prall respekt, trujt zoti, është si vjen ka prall dhe lidh zhiven, shife. Me që e kena tashi? Po më thash pra una, një luk, që të haje ti, kafe, që të haje? Jo, e la me krip, me krip. E mirë, qysh e qysh, me krip? Me krip, me krip, ka prall, mos ja le si tuaj se ma mori, me krip, me krip e kena, o njerëz. Me krip, me krip. Ka prall, myte, myte ka prall. Respekt ka prall, a është e ka pralli është i vetmi që më respekton lojna. Ky tha me hurdhër, ky tha me hurdhër, tani tha krip. Jo, me hudër e kishim lojën e parë, ti se Po majnë. jo, lojën e parë të thash, unë priti herë e thash, se sa u O futa. jeta, o vlla, maje Po dënimin. zotin ja e thash vlla, lojën e ore, i thash lojën e parë, priti herë thash. Ka prall, mos ja le respekt. Jo, kena me krip, o jeta, me krip. O vlla, unë nëse humi lojën do ha kripin, ore. Lu kafe. Po i lu kafe sa mund të hash, o vlla. E mi lu kafe është. Unë s'po du me të myt tash, ka prall respekt, vlla, është erdhi ka Lu, ka, lu kafe, lu kafe krip, po. Apo sheqer. Po bënu gati me hongër se s'le kam rolli me fitu që lojë. Hej si gjithë bashkë vetëm me like-et. Edhe ty me majtë dënimin se ka gjujtë e tjetri 10 ke o shok, 10 ke janë 100 euro. Hej si gjithë bashkë, hej si.